shitet super apartament 2 plus 1 tek liçeni that, një mundësi bleje me kredi, ndër zonat dhe ndër apartamentet më të mira në Tiranë që ne tretojmë për shitje. Katë e shtëpesë nuk është i fundit, kushdo që ka interes për ta bler, është i lutur kontaktoj tek numri më poshtë. Në vijim të shikojmë gjithë ambientet në video. Shumë faleminderit. Babylon.